Përshëndetje dashur nxënës, siç e shikoni sot si temë si more kemi shpikje për të komunikuar. Sot do të njeheni me disa nga shpikjet dhe mjetet e komunikimit në ditët e sotme dhe si përdoren ato. Patjetër, kur përmendim shpikjet për të komunikuar, mendja na shkon tek telefoni, i cili sot është pothuajse në çdo shtëpi i pranishëm fal satelitëve, cilët kanë bërë të mundur që të komunikohet me çdo pjesë të globit. Gjithë rrjeti telefonik mund të përcjellë jo vetëm zërin ton, por edhe fakse, ose mesazhet e postës elektronike. Tjetër mjet komunikimi është posta elektronike ose e-maili. E-mail në anglisht, dini se si thuhet, electronic mail, lindë së bashku me internetin. Rrjetin që lidh gjithë kompjuterat e botës, gjithkusht që ka një adresë e-maili, e dini shumë mirë që mund të shkruaj, mund të dërgoj, të marr dhe të lexoj mesazhe nga të gjitha skajet e botës. Kompjuteri lidhet nëpërmjet linjës telefonike, cila do qoftë ajo, mënyrën më të afërt të rrjetit botëror, të quajtur World Wide Web. Dhe prej këtij mesazhi kalon nga nyja në nyje derisa të mbërrijë në adresën ku mund të shkojë. Nëpërmjet e-mailit bëhet e mundur që të dërgohen pamje, dokumente, audio, pra me Z. Celulari dhe videotelefoni. Lindja e telefonisë lëvizshme në vitet e 10 në një revolucion të dytë në mënyrën e komunikimit. Videotelefoni ka lindur në vitin 2004 dhe na lejon që të shohim në fytyrë atë që na përgjigjet. Ky aparat është shumë i dobishëm për shurt me mecët, të cilët duke pasur mundësi për të shprehur vetëm nëpërmjet gesteve, mund të komunikojnë në distancë midis tyre. Patjetër që mjet komunikimi i rëndësishëm është dhe kompjuteri. Për punuesit e parë elektronik të dhënave u ndërtuan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra le flasim pak prehistorikën, në vitet 1939 deri në vitet 1944 në mesin e luftës së dytë botërore. Ata mund të shumëzonin dy numrat të përbërë për 23 shifrash brenda 3 sekondave, për kohën kjo ishte diçka e jashtëzakonshme. Ndërsa sot edhe makina më e vogël llogaritëse e xhepit ka më shumë funksione se sa llogaritësi si përmendur, që ishte i madh sa një dollap i rënd 3000 kg. Dhe tashti do të kalojmë tek punimi i ushtrimeve. Pasi ta lexoni mirë tekstin, me të cilin besoj se unë ju njohja. Në faqin 128 do të punoni ushtrimet 1, 2 dhe 3 në formë diskutimi. Ndërsa ushtrimin 4, 5, 6 dhe 7 do ta punoni në fletoren e klasës. Ju uroj punë të mbarë. Mirë pafshim.